Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni listi përzilës për të marrë një uftimet më të reja. Falimin derit! Mjeku me urdhër të prerë, jatë cilin oriz duhet të hani sti pas moshës që keni. Sot oriz di konsiderohet si një nga kulturat më të vjetra të kultivuara, ndërsa pas grurit është ndër dritra të përhapura më së shumti, Pasi që ka efekt shumë të mirë në enët e gjakut, konsumimi i orizit mund të nëndihmoj në një varg vështë të si që janë qarkullimi i gjakut, puna e zemrës, si edhe të regullimi i tensionit të lartë dhe të ullët. Përveç tek problemet të përmëndura, orizit po ashtu përshpejton tretjen, sekretimin e urinës dhe acidit të urinës. Në sheklujnë e 15 bëdjet është të rekomanduar të kanemia dhe sëmundit e stomakut, zorëve dhe veshkave ndërsa në kopshtet e manastireve është kultivuar si bimë shëruese. Në disa spitale në Amerikë, dieta me oris përdoret si terapi të tensioni lartë dhe të sëmundjet me të zemrës dhe enove të gjakut. Sot dalojnë tri loje të orizit dhe ato janë orizit naturor i pacëruar, orizit i qëruar i palëmuar dhe orizit i qëruar i lëmuar. Orizit natural i pacëruar mund të jetë, orizit i egrë ose të orizit në gjurë kafë. Orizit i egrë zakonisht hajt në kombinim me loje të tjera të orizit dhe i duhet më shumë ko për të zjerë, sepse përmban një shtres të fort si përfajsore. Orizi integral në gjurkafe dhe orizin në gjurkafe i përpunuar me avull janë nga më të shishmi dhe kanë vlerën më të lartë u shqyese. Hiqet vetëm shtresa i ashtë me cila në pamje të parë është e patreqme. Orizi i përpunuar me avull shkurtimisht është i përpunuar me avull që të forcohet kokra, ndërsa lëvosh gëmbetet. Këto super ushqime për mbajnë enzima, minerale, oligoelement, vitamina, acide indyrore, fiber, cellulose të cilat përshpejtojnë tretjen, proteina me vlerat të larta biologike. Orizin e barë të qëruar të lëmuar apo të paqë lëmuar mund të gjejmë në shumë forma, për shembul si gjysmë të rafinuar, të rafinuar, të përpunuar me avullë, Me gjitha të problemit të orizdi i bardh është që me qërimi dhe lëmimin është eqër pjesa që vlenë më së shumëti dhe ajo është lëvoshka. Orizi i qëruar është paka shumë i vleshën për organismin, përbëhet kryesisht nga një sështë e janë dësa marterjet minerale, proteina, vitamina dhe fibra, gati asë nuk i ka. Duke konsumuar orizin e bardh të qëruar organismit e ndoset dhe më shumë, për të tretur diçka që nuk është e mbështjel energetikisht. Ditëve të sot me shumë shpesh hasim në artikuj që na tregojnë se si të shëra e pa përpunuar është shëndechme për ne. Orizi kaft është i përstosur për shëndetin tonë sepse është i mbushur me nutrien dhe fibra dhe gjithashtu nuk përmban gluten. Por a e dini se orizi kaft është më i shëndechëm se sa i bardhi, që të dy loje e orizit fillimisht fillojnë si orizdi kaft, pas ti të përpurnohet të orizdi kaft bëhet i bardh. Fat kësirë gjatë këti procesi hiqen shumica e fibrave, mineraleve dhe vitaminave. Për shembul, 100 gram oriz të kaft përmbajnë 4 fish më shumë fibra, se sa 100 gram oriz të bardh. Fibrat janë të rëndësishme sepse ju mbajnë të ngopur, për periuda më të gjata kohore. I zëvogëloj në rezdiqet e sëmundjeve kardiovaskulare dhe diabetit, si dhe zëvogëloj nivellet e kolesterinës. Por vlen të ceket se orizdi i kaftë përmban më shumë kalori se sa a i bardhi. Sa i shëndeqëm është orizdi i bardhë? Orizdi është ushimi kryesor për më shumë se gjysmën e popustisë të botës, dërsa ka mbi 110 milojë të kultivuara të orizit, ne zakonisht i grupojmë kokra të orizit në dy kategori, të bardë dhe kafe. Nga të dy, orizi i bardë është më i konsumuar dhe më i preferuar nga shumë njërës, por ju mund të pyes një vete nëse është e shëndechme. Këtu do të mësoni se cila është vlera ushqyese, Të orizit të bardh dhe si krahasohet me opcionet me dritra integrale Vlerat të shqyeste të orizit të bardh, një fil gjan orizit bardh i gatuar për mban, pak më shumë se 200 kalori rreth 4 gram fibra dhe 24 gram karbohidrate më më pak se 1 gram fibra kjo është asia e karbohidrateve në rreth tre feta bukë të bardhë. Përmbajtja e vitaminave dhe mineraleve në orizin e bardhë të papasur është mjaft e ullët. Për shembul, i njëti porcion një orizit kaf siguron 78 mg magnez në krasti me 19 mg oriz të bardhë. Përmbajtja e kaliumit në oriz të bardhë është 55 mg për filgjan të gatuar në krahastim me 174 mg gështenj. Nuk ka lënë dushqyës dhe më të lartas dhe në orizin e bartë të pa pasur krahasuar me dritrat. Orizi ka gjithashtu përmban më shumë fibra, 3 gram për filgjan të gatuar. Orizi barë dhe njëse shte qëndrueshme. Gatimi dhe më pas, ftoja njëse shtesë, për fshirë rritin e bardh është të reguar se rritë formimin e një substancët të quajtur njëse shtejë rezistente. Njëse shteja e qëndrueshme është një loj unik i karbohidrateve që është të reguar se për natyrshëm atyrshëm djegjen e karbohidrateve dhe indyrës të trupit. Ashtu si fibrat, ju nuk mund të atresni ose thithni Rniste shtenë rezistente dhe kura jo arrin në zorën e trash, fermentohet duke bërë që trupi juaj të dik dhjamin. Nëse është e mundur, lërë një orizin e barë të ftohet në temperaturën e dhomës për para se si të hanjo ose vendosni në frigorifer për përdorim në të ardhmen. Një filgjan në rizi bardh i gatuar, Përmban më pak se 200 kalori, rreth 4 gram proteina dhe 24 gram karbohidrate me më pak se 1 gram fibra. Kjo është sasia e rekomanduar në rreth 3 feta buk të bardhë. Përgatitja e vitaminave dhe mineraleve në orizin e bardhë të papastur është mjaft e ullët. Për shembul, i njëti pozicion i orizit kafë siguronë, 78 mg magnez në krasim me 19 mg oris të bardh. Përmbajtja e kaliumit në oris të bardh është 55 mg për filxan të gatuar në krasim me 174 mg gështenj. Nuk ka lëndu shqyese më të larta se oris dhe i bardh të papastru krasuar me dritratë. Orizi ka gjithashtu për mban, më shumë fibra, 3 gram për fil të gatuar. Orizi bardhe 27 e qëndrueshme. Gatimi dhe më pas të ftohja 27, përfshirë orizin e bardhë është reguar se rritë formimin e një substance të quetur 27 niseshte rezistente. 27 e qëndrueshme është një loj unik i karbohidrateve që është reguar se përmjërson atyrshëm djegjen e indyrës të trupit. Ashtu si fibrat ju nuk mund të tresni ose thithnin një shtenë rezistente dhe kura jo arrin në zorën e trash fermentohet, duke bërë që trupi juaj të djegë dhjamin. Nëse është e mundur, lërë një orizin e barë të ftojt në temperaturën e dhomës për para se të hani ose vendosni në frigorifer për përdorim në të ardhmen. Mirë po para se të veproni në këto receta, ne ju këshilojmë të konsultojni më parë me mjekun tuaj. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falimin deri që e patë video në tonë. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.